Ky është vend depozitimi i ri i mbetjeve i bashkisë Berat. Edhe këtu mbetjet urbane grumbullohen të gjitha bashkë pa u ndarë në plastike apo mbetje të tjera. Për grumbullimin e plerave në këtë landfill pa leje mjedisore, bashkia paguan 700 milion lekë të vjetra në vit. Ngritja e landfilleve nuk e pastron Shqipërinë nga plerat. Trajtimi i mbetjeve urbane në impiante moderne do të eliminonte fushat me plera. Kush merr me menaxhimin e mbetjeve urbane? Dhe bashkia apo keni kontraktuar një operator ekonomik dhe çfarë shërbime shtjera bëni përveç depozitimit? Kemi kontraktuar një firmë private, e cila ka një kontratë 5 vjeçare, 2019-2024. Sa e paguani operatorin ekonomik për shërbimet që ofron? Ajo ka rreth 70 milion lekë afërsisht të reja në vit. Në këtë landfill depozitohen vetëm mbetjet urbane të bashkisë së Beratit apo edhe të bashkive të tjera, pra të qarkut? Afat 5 vjeçar dhe është vetëm për bashkinë e Beratit me njësitë administrative rreth saj. Edhe pse Bashkimi Evropian kërkon pastrimin e Shqipërisë nga mbetjet dhe dërgimin e tyre në pikat fundore, pra trajtimin në incinerator, Bashkia e Beratit kërkon të hedhë plerat në fusha të reja. Plani i së ardhmes, pasi nga vëzhgimi që ka bërë Topçeno, bashkitë e tjera landfille nuk plotësonin asnjë kusht sanitar. Jemi akoma, do të them, në një fazë të dytë të një projekti për një landfill rajonal, i cili do të përfshijë të pesta bashkitë e qarkut Berat.